Përshëndetje, mirë se erdhët te kanalin e LUNARCLIPS. Unë jam Eda, edhe sot, siç lexuat nga titulli ose jo, si se kam menduar akoma se si do ta quaj këtë video, do të bëj një video plot me produkte Drugstore. Më kanë ardhur në PR. E di që u kam mërzitur ndoshta me këtë muhabetin e PR-it, por të them të drejtën, përderisa kam 4 vite që bëj YouTube edhe 2 vite që jam përkushtuar shumë pjesës së beautyt, por gjithashtu edhe e kam hapur kanalin në tematika të ndryshme. Thënë këtë, pas kaq shumë vitesh punë, jam shumë e lumtur që më në fund po njihem edhe nga brendet e huaja dhe po më dërgojnë produktet e tyre për t'i bërë pjesë të kanalit tim. Sepse është një nga mënyrat ku ti kupton apo dikush të thotë që shiko, po bën një punë të mirë, ne besojmë tek puna jote, prandaj duam që ti të flasësh për produktet tona. Kështu që për këtë jam shumë entuziaste, si që keni parë tek videot e tjera. Tani, ju pat që kjo ishte kutia e Essence dhe kutia e vogël, ose më mirë çanta, the fanny pack, e Pixit. Këtu kam futur produktet që mora bashkë me highlighterin tim që e kam patur timin, domethënë, dhe është i përdorur me shumë dashuri. Dua të bëj një full face, si që shikoni është një vap, prandaj dhe unë jam me kanatiere. Ndërkohë backgroundi është i ri, është i palodhshëm, kështu që nuk është një copë që mund ta hekurosja, por gjithsesi unë do mundohem ta hekuros për ju, sado që nga ana tjetër është një plastik reflektuese që nuk e di a duhet të afrohet me nxehtësinë, do mundohem që mos të shohim këtë gjën e rrëdhosur, por është i sapo bler. Duhet patjetër ta bëja pjesë të videos. Plus që doja një background blu, nuk kam pasur asnjëherë background blu, besoj. Okej. Fola më shumë se duhet, janë 3 minuta. Eda, what are you doing? Do të filloj me kremin hidratues që erdhi tek Pixi. Ky ishte një mini kit për summer, por me që A është kanali im ky nëse nuk bien gjysma e gjërave në tokë? Një minut. Nuk e kam hapur fare në fakt, ky është The Skin Treats H2O Skin Drink Pure Hydrating Gel. Unë kam vendosur skincare-in tim plus SPF, por do të vendosim pak të hidratuesin. Më pëlqen kur gjysma e kësaj është bosh, wow, okej. Që nga shkriri që. Kur the që ishte si ujë, nuk po talleshin, që ka vërtet si ujë, edhe do ta vendos në gjithë fytyrën si hidratues. Po e vendos me që nuk kam marr primer. Pas e këtë aromën time të preferuar. Aromën e luleve. Aromën e freskisë. Gjithashtu kam lënë dritaret hapur që mos të vdes nga vapa, uroj që audja mos jetë shumë e tmerrshme. Ndërkohë, do të vendos foundationin tani. Më solli Essence këtë foundationin që unë e kam provuar, në fakt dhe thoshte waterproof, edhe unë isha shumë habitur te video, besoj e pat, por kjo ishte mjaft e errët, kështu që ajo çka unë do bëj është që do ta miksoj me foundationin e Fenty Beauty, të cila them të drejtën nuk është se më pëlqen shumë, ka shumë pak, ose s'kam bulim fare, dhe është mjaft të holl, kështu që mendoj do të kombinohet mirë me këtë. Ju bëra zoom, ky foundation ishte më shumë portokalli i Essence, por që ta provojmë të paktën, sepse si finish më pëlqente në lëkurë, po e miksoj edhe të shohim çfarë do bëhet. Ngjyra e Essence që kam unë është 30 soft sand, sigurisht mos mund të jem ndonjëherë ndonjë sand, por mendoj që miksi doli mjaft i përshtatur. Ja ta shohim se si do duket në fytyrë. Do të përdor furçën time fancy nga Alima Pure. Dhe si që shikoni, no coverage at all. Sigurisht që foundationi u bashkua me atë të Fenty, kështu që nuk mund t'i bëjmë një review të plot, por doja ta vendosja. Unë e kam vendosur të vetme, edhe pse është shumë portokalli, ka një mbulim të mirë dhe një shkëlqim natyral që mua më pëlqen shumë. Këtu mbulimi është vetëm një tretësim i lëkurës, edhe për mua mendoj është mjaft okay, për më tepër në verë, që nuk duam që fytyra të mbulohet e gjitha. Tani unë këtu kam një korektor. Kam këtë korektorin e Essence Cover Stick. Ju thash që do bëja foto, por e kam përdorur para se të bëja foton. Dhe është ky i ngurë. Nuanca që kam unë është 10 matte natural dhe natural, si lexoni si të doni. Ka shumë kohë që unë s'përdor korektor në formë stiku, por ky dukej i lezetshëm, sheer, jo shumë mbulim, dhe mendoj perfekte për të bërë highlighting të fytyrës. Ja më mbuloj pak edhe atë gumën që kisha aty. Bëjmë pak këtu.
Ky korektori më pëlqen, siç e shikoni është mjaft i hapur dhe i holl dhe u mimetizua shumë mirë me foundationin, sepse këto produkte i kam provuar të paktën një herë të gjitha. Nuk ka patur shumë ditë, por ju e dini që unë kësaj bëj video, përveç ndonjëherë radhë që dua të bëj first impressions, mendoj që janë më të dobishme videot ku i kam provuar një herë produktet dhe pastaj ju tregoj dhe juve se si qëndrojnë në fytyrë me anë të videos dhe gjithashtu ju jap një mendim të plot pastaj përfundimtar. Sigurisht që mendimet edhe evolojnë, por kjo është mendimi im deri në këtë moment. Tani do të bëj vetullat dhe do të përdor lapsin e Essence që unë e përdor gjithmonë dhe ju e dini, është numri 04 blond. Dhe do ta vendos si gjithmonë pak në fillim të vetullës. Pastaj do ta erësoj bishtin e vetullave me The Eyebrow Pencil kolor kastanjo të 𝘗𝘯𝘬𝘬𝘬𝘬 Milano, edhe në këtë mënyrë të bëjmë atë gradientin e bukur, edhe 𝘗𝘯𝘬𝘬 produkti ka qenë në PR. Them të drejtën, vetullat janë një nga pjesët e mia më pak të pëlqyera, nuk e di, nuk më inspirojnë, edhe nuk është se kujdesem shumë për to ose për t'i bërë perfekte. Vetullat u bën, edhe tani do të kalojmë tek syt me The Rose Edition të Essence Eyeshadow Palette. Këtë e gjeni tek stendat e Essence kudo dhe janë këto ngjyra shumë të bukura. Do të filloj me ngjyrën e tranzicionit dhe unë jam munduar ta përdor këtë paletën që të kisha në mendje një look, po do bëj diçka që më pëlqen edhe është dite, një make-up dite. Do ta nis me këtë ngjyrën roz. Edhe do t'i bëj pak bisht në mënyrë që ta bëjmë pak kështu si ngjyrë natyrale të syve. Me një furç pak fluffy do të marr këtë ngjyrën tip beige, edhe do të krijoj një outer corner këtu, pra cepin e syrit, do t'i japim pak ngjyrë si hije, për ta bërë pak më të bukur syrin. Këtë ngjyrë e vendosim edhe poshtë, në mënyrë që të duket sa më e bashkuar e gjithë paleta e ngjyrave. Do të marr ngjyrën beige apo kafe në gri dhe do ta vendosim tek cepi i syrit mbi pjesën që vendosëm. Ne do ta vendosim në një sipërfaqe më të vogël, më të përqendruar. Edhe do ta afrojmë ta afrojmë shumë tek pjesa e qerpikëve, edhe tek pjesa poshtë. Do marr një furçë të tillë të ngjeshur edhe të holl dhe do marrim këtë ngjyrën e errët kafe për të definuar syrin, e shkundim që mos ketë më shumë plurë se duhet. Edhe vendosim tek pjesa e rrënjës së qerpikëve. Fokusohemi tek bishti i syrit për ta bërë pak më të tërhequr, të duket pak më e tërhequr se ç'është. E aplikojmë duke e sfumuar. Dallohet diferenca që ky sy tani duket më i vogël, më i tërhequr se sa ky tjetri. Me një furçë blending do të marrim ngjyrën roz dhe do ta përqendroj tek fillimi i syrit për ta bërë pak make-upin më të ëmbël. Okej. Edhe do ta përhap për lart. Nëse doni ta intensifikoni ngjyrën, vendosni edhe më shumë, 2-3 herë kalim. Mendoj që do t'i vendos pak korektor pjesës së mesit të syrit, me që korektori nuk është shumë i trash. Këtu dhe këtu tek fillimi i syrit, tek cepi i brendshëm, në mënyrë që ta ndriçojmë pak. Ta përhap me gisht, edhe më pëlqen që shkrihet me njëherë ky korektori. Ndërsa këtu tek mesi i qepallës së syrit, do ta përhap me shumë delikatesë duke e prekur dhe duke lënë nxehtësinë e gishtave që ta përhap ngjyrën. Bëj edhe një herë aplikim të ngjyrës, këtu ku mund të ketë hasur korektori. Kjo palet, shumicën e nuancave i ka dhe në versionin mat dhe në versionin me shimmer, pra me dita. Unë do të marr ngjyrën e bardhë mat, këtu, dhe do ta vendos tek qendra e kapakut të syrit, këtu, me gisht. Si për korektorit, edhe korektori e ndihmon që të ngjitet më mirë. Marrim furçën që kemi përdorur dhe e kalojmë përsëri tek pjesa e palosjes së syrit. Çfarë do bëj tani është do të marr ngjyrën në shimmer, këtë xixën e bardhë, dhe do ta vendos tek cepi i syrit. Vendosa pak më shumë se kisha plan, por
Po marrë dhe një herë ngjyrën roz me furçën sfumuese që kishim në fillim dhe do ta vendos përsëri rozën pa prekur ngjyrat e tjera që kemi vendosur, thjesht për ta definuar, të bërë atë prekjen e fundit të ngjyrës edhe sfumimin e fundit. Në rregull. Me paletën mbaruam, është një paletë që ka ngjyra shumë të bukura të përditshme që mund t'i përdorni për çfarëdo lloj rasti, edhe në dark, nëse vendosni të përdorni ngjyrat më të errta. Ngjyrat përhapen shumë mirë me njëra tjetrën, sfumohen mjaft mirë dhe nëse i sfumoni mund edhe ti holloni dhe t'i bëni akoma më të zbeta se kaq, ose nëse do t'i vendosni sipër 2-3 herë, do të mund të merrni dhe pigmentim të plot. Gjë që e bën këtë paletë perfekte për fillestarët dhe mendoj që dhe çmimi dhe mundësia që mund ta gjejmë kudo e bën të thjeshtë që të gjithë të mund të nisni nga një paletë e tillë. Kështu që ua rekomandoj, por më tepër kur doni të bëni këto make-upet shumë të lehta edhe të ëmbla. Do të kalojmë tek maskara. Më thanë që kjo ishte bestselleri i Essence, dhe pse unë e di që Lash Princess është e preferuara ime, të paktën nga ato që kam provuar deri tani. Por e provova këto ditë dhe them të drejtën më mahniti, dhe nëse i jepni kohën që ta vendosni me kujdes këtë maskara, do t'ju surprizoj edhe juve. Ishte plastike me një furçë mjaft të madhe dhe dhëmbë të vegjël plastik. Fakti që ka dhëmbë të vegjël ju bën më të lehtë aplikimin më në rrënjë, edhe unë do rekomandoja që ta aplikoni me kujdes, të merrni kohën tuaj që të arrini atë nivelin sa më dramatik të aplikimit. Shkojni pak çfarë efekti? Okej, janë pak të lagur, ore mos më bëjmë pis. Dhe me këtë make-upin që kemi bërë, që është shumë soft, që pik wow, bëjnë diferencën. Kam harruar t'i bëj pak highlight pjesës poshtë vetullës. Marr një furçë të tillë dhe do marrim këtë ngjyrën mat dhe të vendosim këtu. Eyeshadowt janë pluhuroze, gjë që ndihmon tek përhapja, por i bën ato më pak të pigmentuara se që mund të jetë një brand jo drugstore, domethënë. I ka ardhur momenti bronzerit. Ky është Essence Sun Club Matte Bronzing Powder for Lighter Skin. Unë këtë bronzerin e kam patur dhe jam e sigurt që e kam përfunduar, do ta kem bler 2 herë. Pastaj me të dytin nuk e di çfarë ka ndodhur. Ka këtë aromën e kokosit. Dhe shikoni sa i madh që është, dhe ngjyra është perfekte për mua sepse nuk jam shumë e errët, jam e bardhë, edhe bronzerat zakonisht janë vetëm një ngjyrë, kështu që më bëhet qefi që ka disa nuanca. Dhe ta vendosim, do të filloj ta aplikoj në gjithë perimetrin e fytyrës. Do më thoni në fund pastaj, a duken kështu e puthur nga dielli, sun-kissed apo jo? Dhe me dhe hundën. Radhen e ka blushi, ky është i Essence The Blush në ngjyrën 10 Befitting. Okej, nice. Do të përdor furçën time të Anima Pure dhe Soft Focus. Kjo është një duo fiber brush. Ky është blushi, edhe do ta prishim këtë stampime shumë të bukur që kanë. Ta vendos këtu lart, siç e vendos gjithmonë, duke filluar nga mollzat, edhe duke afruar pak tek fytyra. Një furçë duo fiber si kjo e aplikon blushin jo shumë të pigmentuar, edhe është furça ideale nëse jeni fillestar dhe nuk doni që ta teproni me blushin, por nuk është e thjeshtë fakt të gjesh furça duo fiber dhe cilësi e mirë. Është një lloj furçe jo shumë e përhapur. Tani do të vendos highlighterin tim të Pixit. Ky është një highlighter që siç e shikoni e dua shumë dhe është përdorur mirë. Do të marr edhe ngjyrën bronze dhe këtë rozën, do t'i bashkoj bashk. Është highlighteri Delicate Dew, dhe do të vendos në gjithë fytyrën. Me që kemi një foundation pak më të errët, mendoj që edhe ngjyra bronze do dali shumë super. Duket se vura më shumë se duhet. Imagjinoni mua tani, kisha 2 vite që thoja që highlighteri nuk është asnjëherë më shumë se duhet, ndërsa tani jam kështu. Prandaj trendet lëvizjen, diçka vjen në mod, siç është tani blushi. Një moment tjetër ndoshta do të mbushemi me bronzer. Okay, that is not my
That was not my purpose, marrim furçën e foundationit. Okej, ja. Nëse bëni një gabim, merrni gjithmonë furçën e foundationit dhe përhapeni edhe një herë. Ka ardhur momenti i buzëve. Në fakt kisha një label që nuk e kam këtu, sepse e kam te çanta ime e përditshme, sepse që momentin që e mora e vendosja çdo ditë. Dua të them që ky labeli i të dukshëm është një dashuri, domethënë, love it. Gjë më reflektuese nuk kisha parë. Buskuqin e kuq e vendosa një ditë që dola. Super ngjyrë, mbulim, nuk lëviste, gjithsesi do ta tregojmë diku tjetër, në një moment tjetër. Tani dua të vendos lapsin 11 Sucker for Grey. E përdora atë ditë që përdora edhe buskuqin e kuq dhe këtë buskuqin e Essence Velvet Matte Lipstick në ngjyrën 01, që është ky këtu, më duket një ngjyrë perfekte për çfarë do lloj okazioni. Dhe do ta vendosim tani dhe do mundohem të bëj një nga këto videot nga afër, të cilet vendosim lapsin. Ka një aromë shumë të mirë. Marrë një nga këto The Wipes të fixin edhe heqim këta. Se unë nuk do të heq make-upin me make-up wipes, kështu që mund ta përdor tani që bëjmë tutorialet. Dhe duke bërë dhe buzët, mund ta shikoni që glossi është shumë vezullues, siç e thash, dhe make-upi mbaroi. Uroj t'ju ketë pëlqyer ky make-up edhe kjo ide duke përdorur vetëm produkte Drugstore, përveç Fenty Beauty që ishte thjesht për të miksuar foundationin. Mua më pëlqen shumë rezultati, them të drejtën. Mendoj që do të mundohem ta miksoj edhe herë të tjera këtë foundation me atë të Fentyt, sepse s'më ka pëlqyer shumë i Fentyt, por dhe kjo është shumë portokalli. Nuk e di nëse do mund ta holloj edhe më shumë. Por rezultati mendoj që nuk dallohet fare që është nga produkte Drugstore, por më tepër buzët duken super. Gjithashtu doja t'ju tregoja edhe këtë scrunchie që kam bler tek Anor Handmaids dhe dua të sportoj gjithmonë biznese të vogla, për më tepër women owned businesses, pra biznese të themeluara nga vajzat dhe nga gratë. Kështu që nëse ju pëlqeu videoja, mos harroni t'i bëni like për të më dhënë mbështetjen tuaj, subscribe kanalit për të bërë pjesë e familjes së LUNARCLIPS dhe nëse nuk e keni bërë akoma, hit the bell, klikoni tek zilja që të merrni notification për të gjitha videot që unë postoj. Unë postoj çdo të martë një video të re, kështu që mos harroni, klikojeni dhe do të shihemi bashk në videon tjetër. Ju po fart.